Ndërkohë që unë po performoja monologun tim, i ftuar jemi parë, Fatmir Vediush, faleminderit që jeni këtu. Kënaqësi. Ishte duke më dëgjuar, edhe kam përshtypjen që mund mos jetë dakord të paktën 100% jo. Prandaj jemi njerëz ndryshëm që mos jemi dakord edhe çfarë mendojmë ndonjëherë, por padyshim që përpiqem ta vlerësoj me përgjegjësi konstatimin tuaj që më tepër duhet shikojmë se ku i kemi problemet me veten për të sqaruar dhe ndërkombëtarët në raport me atë që ka ndodhur në Shqipëri, dhe kjo është një përgjegjësi e madhe politike dhe opozitës që duhet bëjt qartë qëndrimin dhe pozicionin e saj më tepër sa doon ta takojë. Nga ana tjetër, që nuk bie dakord me konstatimin tuaj që janë mbështetje qeverisë dhe janë kundër opozitës. Mendoj që nuk kanë një kuptim të qartë për atë çka ka bërë opozita, por në takimet dhe konstatimet që unë kam me faktorin ndërkombëtar, kanë një bindje që tashmë qeveria për më shumë se një vit e gjysmë pothuajse nuk funksionon. Dhe nga ana tjetër, po të lexojmë raportin fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit, duhet ta analizojmë me vëmendje, ku përmend 3 elementë shumë të rrezikshëm për ardhmërinë e shoqërisë shqiptare që pajtohet pothuajse tërësisht me qëndrimin e opozitës, që është çështja e korrupsionit, trafikut drogës dhe krimit organizuar. Korrupsioni qeveritar stimulon krimin organizuar dhe trafikun e drogës, dhe Shqipëria është kthyer në një problem tashmë jo vetëm për qytetarët shqiptar, por edhe për rajonin. Në fakt, zoti Mediu, me të pjesën e kritikës është një pjesë e mirë e shoqërisë shqiptare që bie dakord. Edhe lidhur me mosqeverisjen, lidhur me drogën, lidhur me korrupsionin. Kështu që këtu jeni në harmoni, në rezonancë edhe me një pjesë mirë shoqërisë shqiptare, që është pjesë shumë e mirë. Mirë, problemi pastaj vjen tek vendimi që ju keni marrë, që është vendim që ka befasuar shumë njerëz. Këtu ndoshta jo, po jashtë duket sikur i ka befasuar të gjithë jashtë. Duket sikur nuk ka asnjë zë, ju jeni me akses shumë në këto qarqe ndërkombëtare. Duket sikur nuk ka asnjë zë që ta mirë kuptojë vendimin që keni marrë. Po ka, besoj, arsye për të mos e kuptuar, sepse është një veprim për herë të parë që ndodh që një opozitë ndjek mandatet e veta, por unë mendoj që vendimi i opozitës ka të bëjë me zhvillime të cilat janë specifike për Shqipërinë. Pas një analize të qartë të funksionimit të shtetit shqiptar, sot nuk kemi më shtet kushtetues, ti themi gjërat siç janë. Po ta filloj, ne jemi republikë parlamentare, dhe si republikë parlamentare duhet kemi një parlament funksional bazuar mbi kushtetutën. Jemi dëshmitar që nuk ka funksionuar si tillë. Sot biles jemi në antikushtetueshmëri të plotë. Po parlamenti përpara se të merret vendimi nuk ka pas ndonjë diferencë me parlamentin e kaluar. Po marr analizë logjike. E dyta që është akoma më e rëndë, sepse gjithmonë ka një pushtet tret i cili do të thonë kontrollon veprimet e parlamentit apo të ekzekutivit. Kemi 2 vjet pa gjykatë kushtetuese. Pavarësisht se të gjithë kemi qenë dakord për reformën drejtësi, kjo reformë drejtësi nuk mund të rezultonte në mungesën e institucioneve drejtësisë, sidomos gjykatës kushtetuese. Është një gru shteti brenda shtetit, sepse gjithë kompetencat e kontrollin e ka tashmë njëri që është i vetëm që është kryeminist. Vetëm se për këtë situatë kanë përgjegjësi të gjithë. Jo, relativisht jo, sepse po ja u them pse. Do të keni parashikuar edhe ju. E kemi parashikuar dhe kemi kërkuar. Kur u bë reforma në drejtësi, ne bëm me konsensus ndryshimet kushtetuese. Nëse kujtohet, mbas asaj pati lëvizje të njëanshme të Partisë Socialiste për të miratuar ligjet dhe aktet nënligjore në mënyrë të njëanshme. Dhe gjithë ideja e vetingu ka qenë që vetingu duhet fillonte nga poshtë. Ne të dy biem dakord që nëse fillon korrupsioni gjyqësor, fillon nga shkalla e parë, nuk fillon te gjykata kushtetuese. Biles gjykata kushtetuese nuk ka qenë ndonjëherë problem, biles është çmuar edhe nga ndërkombëtarë si një nga gjykatat më funksionale. Po pse ka filluar nga sipër? Po sepse ideja e Edi Ramës ishte për shkatërimin e strukturës gjyqësore për të kontrolluar gjithçka, dhe duke mos pas gjykatë kushtetuese, gjykatë lartë, Edi Rama ka pushtet absolut në të gjithë vendimarrjen e vetë që ka. Çdo ligj antikushtetues nuk ka kusht ta gjykojë më, çdo veprim antikushtetues nuk ka kusht ta gjykojë më. Pra të gjithë aktet ose rruga juridike për ta zgjidhur një çështje kur ka një konflikt ndërmjet pushtetesh apo të gjykimeve kushtetuese dhe kushtetuese, zgjidhen gjykatë kushtetuese. Në këtë rast ne nuk e kemi. Pra nuk kemi shtet. Shteti bazohet mbi 3 pushtete. Pushteti gjyqësor, pushteti parlamentar dhe pushteti ekzekutiv. Ne sot kemi vetëm pushtetin ekzekutiv funksional. Edi Rama arriti deri në atë absurditet sa nuk lejoi debat kur ndryshojmë shumë se gjysmën e qeverisë. Dhe për më tepër parlamenti e ktheu në një foltore tërësisht negative, ku çdo ditë dhe në çdo moment kishte vetëm atak, gjutë keqe, shpërfillje, fyerje pafund, jo të opozitës. Por shfyrje ka shi qytetarëve, sepse në fundit parlamenti është përfaqësues i qytetarëve, pavarësisht nga niveli që ka. Vetëm se kjo zbrazësia në sistemin e drejtësisë, që është me vërtet problem i jashtëzakonshëm në momentin e sotëm politik,
Më tepër se një strategji, duke si një pasojë e pa menduar, e pa parashikuar nga ata që kanë bërë reforma, dhe të huajt, pafuzet të huajt. Nuk është ashtu, po jo them pse nuk është ashtu. Sepse reforma drejtësi bazohen mbi dy kolona, vetingu, që është i domosdoshëm, dhe duhet të jetë profesional dhe jo me 10 standarde siç po ndodh sot, dhe nga ana tjetër duhet kishte, do të thonë, ndërtimin e institucioneve që bënin propozimet dhe plotësonin vendet vakante. Dhe në mënyrë qëllimshme do në kushtetuta, ndryshimin kushtetuese që kur u miratuan, janë dhunuar mbi 5-6 herë deri tani. Pra ne kemi dhunuar, shteti ka dhunuar, atë që ka miratuar vetë dhe kur shteti dhunon kushtetutën, s'ka njëri kushtandal. Pse keni fjalën kur thoni? Sepse ka pas afate ligjore të implementimit të reformës drejtësisë, cilat nuk janë zbatuar asnjëherë. Ngritja e KLD-s, ngritja e KLP-s e tjerë me radhë, nuk kanë funksionuar për shkak qëllime të mbrapshta të interesave. Nuk mund më thuhet që nuk u ndërtuat sepse shoqëria civile nuk gjendet dot kandidatura. Do të biem dakord bashkë. Pra ka qenë një lojë për të arritur në këtë nivel, pastrimin e gjykatave dhe të gjitha aktet antikushtetuese që ka bërë Edi Rama kërkonin një terren të lirë për të vepruar dhe mungesa e gjykatës kushtetuese i jepte atij dorë të lirë për të vepruar ndesh kushtetutës dhe ndesh interesat e shqiptarëve. Për më tepër, po ju them, nuk ishte vetëm ky veprim, por Edi Rama në mënyrë tërësisht antikushtetuese zgjodhi prokurorin e përgjithshme të përkohshme. Në një kohë që ishte parashikuar që duhet të ishte me shumicë cilësuar, u zgjodh me shumicë thjeshtë. Dhe kjo prokuroria e përkohshme apo prokuroria në mënyrë si ndërtuar që nuk heton çështje të cilat tashmë janë kriminale nga pikpamja e drejtës votës, siç ka ndodhur ose pretendimi që nuk është thjesht i opozitës, por dhe i ndërkombëtarëve të përgjuara tashmë marrëdhënie drejt për drejt të lidershipit politik të PS-s me kartelet drogës për të blerë vota, intimiduar votuesit. Një nga dosjet është do të thonë alarmante kur thuhet që pasi nuk ka marrë votat që kanë dhënë parat, duhet t'i kthemte parat ai që kishte pretenduar për t'i dhënë atë numër votash. Nëse ju i jepni një sy procesit vetimit deri në këtë moment, ju rezulton juve që ka një logjik politike në vendimet që janë marrë nga ato strukturat që kanë dorë vetimin? Ku është handikapi i parë? Kush po e bën vetimin? Strukturat që janë zgjedhur në mënyrë kushtetuese. A janë vetuar këto struktura? A janë vetuar? Po, nuk janë vetuar, apo jo? Parashikohet që duhet vetoheshin. Po unë mendoj që duhet vetoheshin, sepse mendoni po, edhe unë mendoj, a u parashikua? Po sepse të gjitha aktet që miratuan ata nuk u parashikuan në mënyrë të tillë. Se si ka mundësi që ju ishin në parlament? Ne ishim në parlament dhe kërkonim se ishte rënd dakord edhe me Bashkimin Evropian dhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës që të gjitha aktet ligjore dhe nënligjore, cilat kryen me shumicë të thjeshtë, duhet miratoheshin me konsensus. Në atë moment mazhoranca nuk pranoi të miratoheshin me konsensus. Në qoftë se për SPAK-un ambasada amerikane mbajti qëndrimin që duhej patjetër të kishin konsensus, për fatin e keq, do të thonë në atë kohë përfaqësia europiane këtu nuk këmbguli që ti qëndronte marrëveshje si kishin bërë. Në ndoshta kjo ishte naive nga ana jon, që ti të miratosh kushtetutën dhe pastaj ti thuash, ti bash ujkut mëlçit në qafë, ti thuash që do bësh pastaj si them unë. Këtë i bëm ne, i dham Edi Ramës mundësinë për ndryshuar kushtetutën dhe për të bërë gjitha aktet ligjore një pjesë e tyre antikushtetuese. Dhe po ju them që qëndrimi i fundit i kryetarit të Komisionit të Venecias, Bukikjo, ka qenë shumë i ashpër në raport me atë që po ndodh në Shqipëri. Do të është tërësisht e papranueshme që Shqipëria të mos ketë gjykatë kushtetuese. Të paktën për këtë që garanton do të funksionimi kushtetues të vendit. Aty ju them një fakt tjetër. Gjykata e lartë përpara se të fillonte vetingu ka pas rreth 25.000 çështje të pashqyrtuara. Sot gjykata e lartë ka rreth 40.000 a 50.000 çështje të pashqyrtuara. India ka 1.3 miliard banor. Ka 19 antarë gjykatës lartë dhe ka më pak se 50.000 çështje të pashqyrtuara. Shqipëria ka 3 milion banor, me 17 antarë që duhet këtë gjykata e lartë dhe ka rreth 50.000 çështje të pashqyrtuara. Është katastrofë, është cënimi i drejtave të qytetarëve, është mosgjidhja e problemeve të tyre në rrugë ligjore, e drejta e tyre për të ushtruar drejtën për një due process nuk ekziston më. Po pas ka pas shumë çështje edhe përpara se të krijohej kjo situatë. Ka qenë për shkak sepse do të thonë kolapsi kanë qenë shumë, padyshim, por janë shtuar 2 fish brenda një kohe të shkurtër. Dhe kjo është përgjegjësi në mënyrën si organizohet funksionon shteti. Ne dakord biem, kush është reforma drejtësi? Ka ikur disa gjyqtarë. Një pjesë e tyre kanë ngelur. Për vetingun do të si proces ka kontestime, unë nuk dua të merrem me emra se nuk jam as vetues as gjyqtar. Po për sa kohë ka kontestime në opinionin publik, raport me individ caktuar duhet vlerësuar që sa i drejt apo i padrejtë është procesi. Padyshim që duhet dalin jashtë procesit gjithë ata që vërtetojnë se të korruptuar, por nuk mundet një që ka 36 vjet punë dhe ka pas pa mundësi për të shpjeguar $5.000, tiki nga puna si gjyqtar, dhe një që ka më pak punë dhe ka deklaruar $120.000 të rinë punë.
Dhe se ju nuk e di, nuk jeni vetëm ju, ka shumë njerëz tjerë dhe nuk është se janë domosdoshmërisht opozitës. Reformën kanë filluar ta shohin si një problem. Mirë po, ka shumë të huaj, gjithë të huajt, çfarë deklarata që dëgjojmë, dhe gjëja e parë që bëjmë përshëndesin reformën drejtësi. Çfarë është kjo diskrepancë? Po mirë, unë mendoj që shëndetja apo përshëndetja duhet parë në realitet. Dakor, unë nuk marr asnjë gjë a priori se thon ndërkombëtarët apo e thot qoftë ata janë të investuar, janë duke ndjekur një ofër. Ata investuan dhe ne investuam bashkë me ata. Çështja është që duhet të arrijmë në një kuptim që do të thonë të paktën shikojmë kush janë ato që quhen shortages ose problemet që janë krijuar gjatë këtij procesi. Qofse ndërkombëtarët bien dakord që thuhet që shiko Shqipëria s'ka gjykatë kushtetuese, por kjo nuk përbën problem, atëherë do mendoj që neve na gjykojnë si qytetar edhe një shtet dorës dytë. Jo, ata nuk e thonë që është problem, po e quajnë një taksë. Jo, ka dhe nga ata që jeton, ama se s'ka gjë se tranzitore është. Ka dhe nga ata, i kam donë biseda, kanë rastisur dhe gjëra të tilla. Po më thuaj, përveç Anglisë, në gjithë vendet e Bashkimit Evropian, në që se ka një vend pa gjykatë kushtetuese, apo pa gjykatë lartë. Unë isha në Asamblenë Parlamentare të OSBE-s dhe kisha kolegë senatorë dhe kongresmen amerikanë dhe deputet gjermanë. Dhe u thash, a mund të ndodhë që në Gjermani të mos ketë gjykatë kushtetuese qofte për 2 ditë edhe të heshtet? Absolutisht jo. A mund ndodhë që mund mos ketë gjykatë lartë në Amerikë edhe të heshtet? Absolutisht jo. Pra, në qoftë se duam standard që vjen nga BE-a apo edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, standardi është që duhet të ketë institucione që funksionojnë. Sepse thash, mungesa e gjykatës kushtetuese kanë sjell këtë absurditet që kemi në Shqipërinë, që kemi tashmë pushtetin e një njeriu vetëm, i cili e ka organizuar shtetin në mënyrën më katastrofale të mundshme. Unë po i referohem një analisti hungarez, di si është Shqipëria? Po e krahasoj me atë çka krahasim që bën ai. Nuk thot më politbyro, siç kemi pas byron politike në një kohë, por një lloj politbyro, një oktapod, i cili interesat ngushta familjare dhe politike kontrollon gjithçka. Dhe nuk është më Partia Socialiste në pushtet, dhe këtë jemi dëshmitar. Sot janë individ që vetëm kënaqin egon e Edi Ramës dhe interesat e Edi Ramës, dhe se, leri i dytë është leri i oligarkisë. Oligark nuk janë ata që bëjnë biznes. Oligark janë ata që marrin parat me ndërmjetësim nëpërmjet qeverisë, kryeministit, të taksapaguesve dhe krijojnë përfitimet e tyre duke mos kryer aktivitet ekonomik, por duke përdorur paratë e taksapaguesve. Dhe ajo që është më e rrezikshme është krimi organizuar dhe trafiku i drogës. Unë kam ndjekur edhe nuk e di, ndiqen i narkos në Meksik, ndiqen e çka ndodh në Kolumbi. Ka gjëra që janë shumë të ngjashme dhe të frikshme të çka po ndodh në Shqipëri. Edhe instalimi i një narkoshteti në Shqipëri, të një vendi antar të NATO-s, është tërësisht i papranueshëm për çdo lloj standardi ndërkombëtar. Jo, lidhur me rolin e kanalizimit të territorit në politikë, ose lidhur me këtë që ju e quajnë narkoshtet. Nuk e di, ky është një diskutim i gjatë edhe qëndroni mas të madhe, po është e vështirë të verifikosh në çmas ka ndodhur kjo gjë. Në çmas ky shtet që kemi do meriton, si thua, brandin narkoshtet. Nuk e di. Kanalizimi u bë, po. Shiko, unë do t'ju them vetëm kaq. E para për mua, dy të këqija nuk bëjnë asnjëherë një të mirë. Dakor? Kur vjen pushteti duhet luftosh gjithë fenomenin e tjerë. Përfundimet që Shqipëria është origjinë e kanabisit janë përfundime të reja. Përfundimet që Shqipëria u kanabizua tërësisht dhe u injorua nga qeveria, u stimulua nga qeveria, nuk është përfundimi. Por ajo që më shqetëson më tepër është që nga kanabisi ne kemi kaluar në drogat e forta. Prandaj u përmenda rastin e narkosit në Meksik. E tillë ka filluar. 2 bandit, të cilët kultivonin kanabis, arritën korruptonin 2 policë dhe arritën kontrollonin gjithë shtetin, duke lidhur në rrjetin ndërkombëtar të drogës. Ne kemi sot në Shqipëri prezencë të kartelet drogës meksikane dhe të drogave kolumbiane, që nuk ka ndodhur më parë. Është jashtëzakonisht e rrezikshme. Mendoni ju që ka prezencë? Ne kemi para një viti i ca është bllokuar një kamion me banane që ishte me drogë të ardhur nga Kolumbia. Dhe kjo nuk është thjesht një kontejner që vjen, por është një marrëdhënie që është ndërtuar. Dhe po ju them ka edhe një gjë tjetër, ka element kriminal shqiptar që tashmë janë prezent në Meksik, në Kolumbi, që ndërtojnë lidhje dhe veprimtari të përbashkëta. E tillë ka ndodhur dhe historia, prandaj tash që nëse shikojmë atë realitet, po kthehet në një realitet edhe këtu në Shqipëri, i cili është i frikshëm për të ardhmen. Në fakt nuk ka asnjë diskutim që kur vjen puna te ky problem. Kjo qeveri, majoranca socialiste, ka qenë inovatore, sepse ky ka qenë një problem që nuk ka ekzistuar më parë. Ka ekzistuar droga, po jo në këto nivele dhe jo kanabizimi gjithë, pothuajse gjithë territorit.
Por në dy problemet e tjera që ju përmendët, nuk është se janë gjëra të reja, kupton në politikën shqiptare. Për shembull, ky roli oligarkëve janë të njëjtët persona që kanë qenë të lidhur me qeverinë tuaj dhe janë sot përsëri me të njëjtin qeveri. Ose te kontrolli i gjithë shtetit, përpara se të bëshin zgjedhjet në 2013, nuk e di nëse mund të bëni dakord me mua. Kontrolli i shtetit ishte në duart e një njeriu. Nuk besoj që ka qenë Të gjitha më thonë një strukturë që ka qenë, nuk ka qenë aty. Ja po ja u them, edhe le ta analizojmë bashkë. Raportet e presidentit Topi me kryeministin Berisha nuk kanë qenë raportet mira, apo jo? Po. Propozime për gjykatën kushtetuese vinin nga presidenti i Republikës. Propozime për gjykatën e lartë vinin nga presidenti i Republikës. Majoranca i miratonte ose nuk i miratonte. Po marrëdhëniet atyre u prish në rrugë sipër, mbas. Jo, marrëdhëniet janë prishur herët në mandatën. Po ta shikosh sepse pashë një analizë për antarët e gjykatës kushtetuese. E marr me radhë. Sokol Berberi nuk ka pas lidhje me të djatën, as me majorancën. Mos kaloj që do thonë kunati një kolegu në parlament i Partisë Socialiste. Nuk po hyn analizë profesionale, po flas në raport politik. Shumica e tyre, do në që u zgjon gjykatë kushtetuese, nuk kishin ndonjë preardhje djathtë. Vinin nga struktura, do në të caktuara të gjykatës lartë që u transferuan në gjykatën kushtetuese. Ata që zgjedhët ju? Po. Berberin e keni zgjedhur ju? Po. Edhe me votat majorancës, edhe me votat opozitës e zgjedhur Sokol Berberi. Edhe Besnik Ymeri, edhe Fados Lullo, e shumë tjerë, me këto vote janë zgjedhur. Okej, po ka qenë detyrim kushtetues që jo, mund mos e votojë edhe binde si kandidaturë. Pra, nuk është se ne kemi pasur qasjen, dhe po ju them, por flas për gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese për mendimin tim ka pasur një sens pothuajse tërësisht profesional në vendimarrjen e saj dhe në punën e saj. Ka vendime që mund t'i kontestoj, padyshim që ka. Por Rama nuk e donte më gjykatën kushtetuese sepse gjykata kushtetuese pati disa vendime kundër qeverisë Rama. Dhe Rama arriti deri në atë pikë sa nuk i zbatonte më vendimet e gjykatës kushtetuese, që nuk mund vihen në diskutim. Kurse do të them, po ta marr edhe parlamenti, ka pasur probleme funksionimi i parlamentit, padyshim që ka pasur, sepse sistemi që ne kemi parlamentari sot është nga sistemet më të këqija, që jep autoritet plot liderit majorancës dhe liderit opozitës në veprimin parlamentar. Por ka qenë një marrëveshje konsensuale, unë e kam votuar kundër në vitin 2008, një marrëveshje konsensuale. Ne, ai që kemi problem më të madh, ja kemi hequr parlamentin qytetarëve dhe ja kemi dhënë politikës, nëpërmjet këtij sistemi zgjedhor që kemi. Por ka funksionuar shteti u bë vëndantar i NATO-s, bazuar mbi disa kritere. Që kanë qenë 1200 kriminal të vendosur pas ekurave dhe të dënuar nga shteti në atë kohë. Në procesin e antarësimit të Shqipërisë në NATO, ka pas një certifikim nga pikpamja ushtarake, institucionale, të ligjbërisë shumë strikt nga ana e vendeve anëtare të NATO-s. E mendoni që ne antarësohem NATO për merita? Po padyshim dhe merita ka qenë pjesë e saj. NATO ka interesa gjeopolitike, po ka dhe merita. Nuk mund bëhet jashtë meritës. Po e them që nuk mund bëhet. Mos bëjmë një listë për atë që kemi realizuar. Po e them sepse pash dhe sot, edhe më vjen keq sinqerisht. Do të duket sikur forcat e armatosur janë krijuar në 2017-ën, dhe NATO-a, Shqipëria është bërë anëtare në 2017-ën. Shqipëria është bërë anëtare e NATO-s në vitin 2009. E ka marrë ftesën për anëtarësim në 2008-ën dhe ka kontribute të majta, të djatha, të ushtarakëve që sot janë në rezervë që duhen respektuar, të njerëzve të diplomacisë shqiptare që janë angazhuar. Nuk është frut i qeverisë Rama. Biles as Rama, as ministri e sotme nuk e din se ku kanë qenë kur është bërë Shqipëria. Po jo, po ta shikosh soti, shikohet si një raport i një qeverie. Jo, më është raport i shtetit shqiptar. Dhe mohimi asaj që kemi, a di ku e kam shqetësimin, ne nuk e kemi kapitalizuar si që duhet, se po dinim ta kapitalizonim, do ishim një standard tjetër. Vetëm se unë antarësimin në NATO, apo antarësimin në struktura tjetër ndërkombëtare, okej, një farë mase, ka lidhje edhe me gjëra që janë bërë në Shqipëri, po në një masë më të madhe unë i shoh si projekte që ekzistojnë nga jashtë, ky NATO po edhe mbe, o frika nga Rusi, o një strategji e Brukselit për ta marrë të pjesë Ballkanit, për ta futur në Europë, janë shumë të rëndësishme ato. Dhe unë kam përshtypjen që ne kemi për ta marrë statusin tani pas lloj merite. Situata është kjo që thoni ju në Shqipëri dhe ne kemi për ta marrë. Ose ka gjasë ta marrim. Unë uroj që ne ta kemi statusin, por po ju mendoni që s'kemi për ta marrë. Atëherë po ju them që unë jam marrë me procesin e antarësimit të Shqipërisë në NATO, derisa morëm ftesë. Kemi pas një kontroll shumë rigoroz në atë që kishte bënë me transferimin e forcave të armatosur. Kanë qenë detyrime të cilat ne i kemi plotësuar.
A arritëm nivelin e plot operacional? Padyshim që se kemi arritur nuk arrihet asnjëherë nëse nuk do të ketë investimet e duhura. Arritëm në një buxhet për mbrojtjen 2.21% dhe sot është tek 1%. Pra, ne kur i arrim, pastaj shkelim me këmbë ato që kemi arritur. Dhe gjithë ideja ishte që krahas reformave të forcave të armatosura duhet ishin të gjitha reformat ligjore dhe institucionale që raportoheshin në Këshillin e Ambasadorëve. Kishte 2 plane veprimi, një ishte PARPI që kishte bënde me forcat armatosura, e tjetri ishte Membership Action Plan, ku ti kishte të gjitha detyrimet e përcaktuara se çfarë do. Dhe Biles ka qenë shumë rigoroz në atë kohë. Dhe procesi integrimit europian, unë ja thash në takimin që kishim me Kohebin, nuk është disa kuti që ti bën klik, e bëm reformën drejtësi, e bëm këtë. Reforma drejtësi është sa implementohet. Se ligjen e nuk është se nuk kemi, çështja është se ne nuk implementojmë. Dhe unë prandaj përmenda, jo se jam kundër reformës drejtësi, kam qenë nga ata që kam stimuluar konsensusin, kam votuar, kam qenë antar i komisionit posaçëm, por mendoj që duhet ta shikojmë realisht se ç'po ndodh, që të kemi një drejtësi të pavarur dhe se një drejtësi e korruptuar është një problem i madh, po një drejtësi e kontrolluar dhe korruptuar, e kontrolluar politikisht dhe korruptuar është rrezik shumë herë më i madh. Ne tani nuk kemi ta marrë status sipas jush nga informacionet që keni ju? Unë shikoj, ka disa gjëra që duhet parë. Para unë nuk shikoj që Shqipëria do të thënë është në një situatë tillë që vërtet ka ndërtuar standarde europiane. Jo, që nuk diskutohet, jemi dakord. Dje po flisja me mikun tim, e tha që ore Rama ishte edhe si humor, premtoi 300.000 vende pune. Edhe kusht tjetër tha, por tha ka bërë 500.000 vende pune. Si tha ka bërë 500.000 vende pune? 500.000 më tha që ka nikur, punë ka nikur, ata për punë kërkojnë. Çështja është që ne nuk kemi as standard minimal për ndërtuar ekonominë në këtë vend. Standardet nuk kemi sepse ne kemi opozitën që djeg mandatet, kështu që është komplekse. Nuk i krijon vendet e punës opozita. Nuk është e para do në ligjet e nevojshme majoranca i ka pas gjithmonë. Opozita nuk bën ligje, mund të propozojë ligje, po të ketë rrugë konsensusi besimi, mund ndërtojnë marrëdhënie. Mund të japë statusin e vendit kandidat, një vendi ku opozita ka djeg ato mandatet. Edhe këtë mund ta mendojnë. Sepse unë nuk mendoj që ne jemi vend evropian. Nëse ne kemi probleme kaq të mëdha me mosqeverisjen, me blerjen e votës, me krimin organizuar, me trafikun e drogës, atëre, po ta marrim siç thatë ju, që ne do hyjmë Bashkimin Evropian se duan na fusin. Atëre, a duhet i paguajmë pastaj ca kosto shumë të mëdha, pa përgatitur, se ne kemi parë procesin evropian si proces politik. Kemi harruar një dimension shumë të rëndësishëm që është dimensioni ekonomik. Vendet tjera këte kanë parë me vëmendje më të madhe, Serbia ka parë me vëmendje shumë më të madhe se ne. Përsa i përket kontrollit tregut, interesave që kanë tregun ballkanik e tjerë. Ne nuk po ndërtojmë dot një marrëdhënie ekonomike ndërmjet brenda Shqipërisë një, ndërmjet shqiptarëve dy, për të qenë të paktën kompetitiv pra sa na takon në tregun evropian. Europa ka filluar marrëdhënien e vet si një marrëdhënie ekonomike, nuk e ka filluar si marrëdhënie politike. Kurse ne shikojmë si marrëdhënie politike që duhet të kënaqim disa njerëz në Bruksel, sa të kënaqur janë ata me sjelljen tonë. Kjo është pak fshnjore. U sollëm mirë apo u bëm grindavec. Ne si vend duhet jemi serioz dhe partner, se nuk duhet të vuajmë pasojat cilat janë të parikuperueshme për vendin. Nëse Europa do mbylli sytë, dhe unë nuk besoj që të jetë e tillë, përballë korrupsionit, krimit, mungesës funksionimit të shtetit, mungesës kushtetues, mungesës zgjedhjeve të lira, kjo do të shkojë në dëm të interesave europiane qytetarëve shqiptar. Kështu do ishte më mirë mos ta marrim status. Jo, unë jam me bindje që ne duhet ta marrim statusin duke plotësuar të gjitha detyrimet dhe ndërtuar standarde europiane në Shqipëri. Për mua atëherë është i vlefshëm statusi. Kush është statusin vetvete? Statusin vetvete është fillimi i disa negociatave për të antarësuar Bashkimin Evropian. Nuk është se na bën Evropian marrja e statusit. Pyetja është, a do fillojmë negociatat konkrete me terma konkret dhe jemi të përgatitur për tillë, apo do vim te pika pastaj siç thatë ju që ora ne na futën natën se donin na fusin për konjunkturë tjetër. Qofse ne na fusin se duhet na fusin, atëherë nuk besoj që përfitojnë diçka qytetarët shqiptar. Është një kombinimi i dyve, them unë, nuk është se përjashtoj faktin e meritave lokale. Patyshim që interesat gjeopolitike janë dhe shqetësimi i influencës turke, influencës ruse, influencës kineze në Ballkan është një shqetësim real sot. Por nga ana tjetër unë mendoj që ne si shqiptarë duhet të shikojmë sa europian duan ta bëjmë vendin tonë. Nuk është që ne duhet ta bëjmë Shqipërinë që të shkojmë në Bruksel. Çështja është ta bëjmë Brukselin që të vinë në Shqipëri. Jo, unë po flas për këtë anën teknike të antarësimit, po është sigurt që antarësimi nuk na bën europian, do të bëjmë europian ne këtu. Po shoh të huajt që gati nguten dhe duken të entuziazmuar nga suksesi i reformës në drejtësi. Edhe bile këtu megjithëse u ktheva prapë te reforma në drejtësi, bën përshtypje që majoranca për mua po bën një gjë shumë të gabuar që edhe komprometon të gjithë besueshmërinë në procesin e reformës, kur në pritje të SPAK-ut dhe të Biros Kombëtare të Hetimit u drejton njerëzve të opozitës. Ja, po bëhet SPAK-u, do ta shihni, kupton? A thua? Kjo ka një të vërtetë mrapa. Do të thonë, po ta shikoni ju, prandaj pyet procesin vetimit.
Qëllimi i Partisë Socialiste është që në gjyqësorë dhe në prokurorit ketë njerëz që t'i bindën urdhave politikë. Edhe ky është shkatërrimi përfundimtar i shtetit. Po, ne nuk e dim se sa kjo do ndodhë. Unë po të marr në analizë për ç'po ndodh, do të thënë paktën kur dëgjoj koleg, unë nuk i njoh, të jem i sinqert, nuk e marr përsipër, as ti damkos, as ti mbështes. Shpresoj që vetingu të jetë bazuar mbi kriterë. Prandaj thash që duhet që ka logjikë politike vetingu. Prandaj thash ka dhe logjikë politike, ja kemi ngritur edhe përfaqësuesve të BE-s. Prandaj thash që në radhë parë duhet të ishin vetuar ata që do vetojnë. E di ç'do ndodhi unë. Kam absurditet. Don këta që vjen, që propozojnë për gjykatë kushtetuese nuk janë vetuar. Ti hoqe disa nga vetingu dhe këta që do shkojnë tani nuk janë vetuar. Do vetohen pasi të hyjnë gjykatë kushtetuese. Po njëjta gjë me gjykatën e lartë. Po njëjta gjë me gjykatat e tjera. Ne së shpejti mund të përfundojmë dhe pa gjykata apeli. Dhe është një situatë absurde. Po ç'a pengon? Në qoftë se ti po veton këta që janë për të filluar dhe procesin e vetingut për këta që do vinë. Pse duhet ne të bëjmë, do të thonë, lodra të tilla, që t'i fusim një njerëz në sistem, pastaj të përpiqemi të nxjerrim nga sistemi për shkak të vetingut. Është nonsens. Në qoftë se ka 7 kandidatura që shkojnë te presidenti i Republikës apo që vinë nga parlamenti për institucionet e larta të drejtësisë, do ishte shumë më mirë që ata të vetoheshin paraprakisht, apo jo? Ne jemi vendi çuditshëm, unë ishte një kohë kur nuk kishte drita, do të thoja, si mund të funksionojë një vend kur s'ka drita? Ne funksionojmë megjithatë. Kështu që mund të funksionojmë edhe pa gjykatë kushtetuese. Problemi është që neve na shikojnë ndoshta edhe të tjerë që mund të funksionojmë edhe pa drita dhe pa gjykatë kushtetuese. Në minutat e fundit do doja të ndaleshim pak tek zgjedhjet lokale që po vinë, apo sipas jush nuk po vinë. Ne kemi marrë një vendim si opozitë që me Edi Ramën, kryeministër, ne nuk do hym në zgjedhje, as lokale, as parlamentare. Ky është qëndrim. Vendim nuk është bërë akoma, po ky është qëndrimi i opozitës. Mbrëm duket, unë lexova në portale, nuk e dëgjova vetë dukun, pas ka thënë që në qoftë se kjo majorancë bie dakord të ndryshojë kodin elektoral, edhe të bëhet një kod elektoral që të ketë shumë logjike, mos jetë ndorë në një robit vetëm, ai lindet të hapur mundësinë e marrjes pjesë në zgjedhje. Zgjedhjet lokale nuk kanë të bëjnë me zgjedhjet parlamentare. Pra kodi elektoral nuk ka të bëjë me zgjedhjet lokale. Ka elementë që padyshim ndikojnë. Por unë dhe zoti Duka ndajmë të njëjtin qëndrim, që ne jemi për një sistem të hapur ku qytetarit votojnë deputetin. Dhe mendojmë që duhet japim të drejtë qytetarit shqiptar. Jo kryetari i partisë vendos listën, por të ketë të drejtën qytetarit që të vendosë se kush duhet të jetë deputet ose kush nuk duhet të jetë deputet. Pra me listat hapura. Dhe kjo është parë si një kërkesë e partive të vogla. Jo, është një standard demokratik për ta kthyer parlamentin binar kushtetues. Në fakt, ligji elektoral është një ligj. Duket qartë se është i gabuar dhe një fëmijë e kupton. Se kemi kuptuar atëherë, edhe të gjithë. Shiko, ai u bë me një qëllim pozitiv. Kishte padyshim edhe anekse për të eliminuar partitë vogla etj etj. Po qëllimi ishte që do të thonë të shmangeshin të fortët në politikë. Jo vetëm nuk ndodhi, por u futën bandit në politikë. Jo vetëm nuk ndodhi, por rriti autoritarizmin, rriti korrupsionin qeveritar, sepse kryeministri u kthye në një pushtet absolut. Dhe loja debati politik në parlament nuk ishte më për qytetarët, por ishte për raportet politike të dy krave. Pra, të them të interesave të ngushta politike debatit jo real, por debatit banal që kërkonte kryeministri, edhe po ta shikosh majoranca është një majorancë kokulur. Si mund ndodh që një kryeministër merr figura tërësisht pa njohura, pas një lloj vlere, pa treguar asnjë gjë, vetëm se beson ai që këta janë të mirë, injoron tërësisht Partinë Socialiste, e cila ka një background qeverisë opozitar politik të jashtëzakonshëm, dhe nuk ngrihet asnjë zë brenda Partisë Socialiste që të marrë një qëndrim raport me këtë çështje. Duke filluar nga kryetari i parlamentit, që është më i vjetri nga Partia Socialiste, e të tjerë me radhë. Si mundet që një ministër të arrijë që të gjykojë që ligji që po bie, kolegu që e ka zvendësuar që s'ka asnjë lidhje me Partinë Socialiste, por me karrierën e tij dhe interesin e tij, do të mos ketë kurajën për të votuar atë që e ka besuar që nuk është e drejtë. Vetëm e njëjta gjë ndodh edhe në krahun tjetër. Lulzim Basha bëri listën e deputetëve, vuri këtë padyshim mund po e quaj, unë prandaj thash, është do të thënë më tepër e kryetarëve sa që është do të thënë e qytetarëve. Parlamenti është kthyer parlamenti kryetarëve më tepër se qytetarëve shqiptarë. Atëherë ju thatë që ju nuk do futeni në zgjedhje, po zgjedhjet mund të bëhen. Paktën majoranca thotë do bëhen zgjedhje. Po është si puna asaj që konkret, atë ditë çfarë do ndodhi? Është si ajo që thatë ju që Shqipëria mund të jetë pa drita, mund të jetë pa gjykata, mund të jetë me zgjedhje lokale të njëanshme. Instalimi i tiranisë nuk është në gjë që ndodh vetëm në Shqipëri. Kur flitet për influencat e Rusisë, unë mendoj që Putini është ulur këmbkryq sot në zyrën e kryeministrit, nuk ka nevojë ta marrim Rusinë ta bijmë këtu. Sjellja që kemi ne në raport me qeverinë, me shtetin, me përgjegjësitë, është tipike si ajo që ndodh në Rusi.
Por unë mendoj që opozita ka një detyrë, nuk duhet lejoj që të bëhen zgjedhje lokale pa opozitë. Nuk duhet lejoj. Nuk duhet lejoj, me çdo lloj forme demokratike nuk duhet lejoj që të bëhen zgjedhje lokale. Me formën demokratike nuk Po e pengon dot. Ta them pse nuk duhet lejoj. Nuk Vetëm duhet lejoj mënyrë për ta penguar me forma jo demokratike. Nuk mund lejoj për një arsye thjesht, me rezistencë qytetare. Nuk mund lejoj për një arsye thjesht, nuk mund ngelen pa përfaqësuar në pushtetin lokal 50% e shqiptarëve minimalisht. Sepse pushteti lokal është i qytetarëve, nuk është i Edi Ramës, as i Erion Velis. I është i atyre që votojnë pro dhe atyre që votojnë kundër. Vetëm se ju thoni tirani dhe është një term që unë e kam dëgjuar edhe nga të tjerë. Në regjimet tiranike, opozita nuk lejohet të marrë pjesë në zgjedhje. Në këtë rast, opozita nuk do të marrë pjesë në zgjedhje, për arsyet e veta. Në regjime diktatoriale, por regjime tiranike edhe lejohet dhe bëhet fasadë. Unë nuk mund ta quaj ndryshe përveç se regjim tiranik atë çka ndodh ose autoritarist, oligarkik, quhen si duan, atë që është në Rusi. Autoritarist, mund të quhet. Po, autoritarist, nuk u lejua kandidati i opozitës marrë pjesë në zgjedhjet prezidenciale në Rusi, apo jo? Ata që ishin formal, do ishin kukulla të cilat i shërbenin do në të njëjtit person. Edhe kjo po tentohet bëhet në Shqipëri. Pra të fusim kukulla në garën lokale në mënyrë që thotë Edi Rama që kemi pluralizëm. Të fusim do njerëz të jenë në parlament që s'kan mandatin për qenë parlamentar për thënë që shiko se kemi pluralizëm politik. Ju jeni një nga njerëzit më lojal Partisë Demokratike. Unë jam lojal me pozicionin tim politik, unë jam lojal me anëtarët e Partisë Demokratike. Qëndrimin tim unë e bëjt qartë, edhe në mbledhjet e Partisë Demokratike, edhe me kolegë, unë kam një parim, sa diu thot, mos bëjnë dy të qia bashkë, unë vje Florinjve dhe gëzimi fqinjve. Do në debatin e bëj atje ku duhet bërë. Falenderoj shumë që ishe këtu. Faleminderit ju. Mirë dhe, kjo është biseda që më pata me kreun e Partisë Republikane të Shqipërisë, Fatmir Mediun. Biseda e dy do t'jetë me Gjergj Bojaxhiun, po jo për politikë.